Ky emër nuk ka nevoj për prezentim me Artan Telakun. Njeri është i kriju me përbalu tragedi. Kur të veshin njerës, të hasdërve që të këshyrë kujna am ju kopë që është një avodin, se unë e kum ditë që pa e morë defin, aty me bu shumë të modhe o problem edhe mendimin së tani. Ko sakrifica dhe sfida shumë dhoja dhe kur të mërishnë qatë pikë. Se që ato me posë mrana, që vëtë njeri del. Nuk më pengën asë një komend, veç kom qef mës me i pengu valires. E bëni më po që qa me bo. Të djela në ora 21:10 në TV Tukagjini.